Disa zyrtarë të autoritetit rrugor në Durrës akuzohen për shpërdorim detyre. Për këtë arsye, prokuroria ka kërkuar arrestimin e tyre. Operacioni që ka çuar në prang nga inxhinier të ARRSH-së është iniciuar nga prokuroria e qytetit bregdetar dhe është vënë në zbatim orët e para të këtij mëngjesi. Ai ka të bëjë me abuzimet me tenderat për mirëmbajtjen e rrugëve në qytet, ndërsa dyshohet se dëmi që i shkaktuar shtetit ka vlerën e 200 milion lekëve të vjetër. Në kërkim është ndërtuesi një karburanti në rrugën kombëtare që lidh zonën e Plepave me Kabajën, për të cilin është shprehur me mbi 200 milion lekë të vjetër nga ARRSH-ë, pasi sipërfaqen e truallit dhe karburantit ja kapte plani për zgjerimin e rrugës. Por, nëpërmjet dokumentave të falsifikuara dhe mendimin e zyrtarëve, biznesmeni ka prishur barrierën mbajtëse duke krijuar hyrje-dalje në rrugën kryesore të palishme. Në fakt, nga verifikimi i dokumentacionit, rezultonte që ai të ishte shpronësuar disa vite më parë nga ARRSH-ja. Prishja e barrierës së rrugës nga biznesmeni është kryer pasi disa metra më larg ai ka ndërtuar një karburant tjetër.